dhe po ju them dhe ju garantoj dhe ju sfidoj që të hapi sistemin Teams, që keni punëtor apo personat caktuar të cilët janë jashtë shtetit dhe marrin rrog në ujësielsa në bashkitë të qakut Elbasanit. Kjo është e vërteta. Po ju zdoni të besoni dhe mundoni të jepni justifikimi. Po, për para has 2 javësh, 3 javësh, miratuam këtu, 6 milion euro sa ishte për ujësielsin e Durrësit. Po, sot po thoni 75 milion dolar sa janë. Për sëri këto 75 milion dolar që po marim tu, pa diskutim, që tjeni sigur që do firoj një pjesë atyre. Pa diskutim, sepse janë tendrat të cilët në vend që të ketë një fondimit sa ka, tjeni sigur që përdoret më pak ose nuk ekzistojnë, edhe sa ato tuba që përmendi zërencë kryeministra, madje janë bërë tuba floriri, sa ajë shumë kushtojnë, kur bëhet tendri në ujësielsa, dhe këte gjithë e dim. Dhe, pa diskutim, për para pak kosh kam denonsuar këtu, me prova dhe të qarta për se përket ujësielsit Belçit, me që e mori si pikë referimi, zonja zëvencë kryeministre, sepse e kam gritur dhe kam thënë që ujësielsit Belçit që diskutoj për sa i përket që të furnizohi me energji elektrike në përmjet paneleve diellore, nuk ishte dhe nuk ekzistonte dhe në Google dhe si pas koordinatëve të cilit ishte bë tendri. Edhe e kam thënë, edhe tendri ishte me flamur të kuq, si që edhe tendre tjera. Dhe i kam zjerë këtu, dhe i kam thënë, për para pak ditë është ka qenë zëvendës kërëminisë atje, sepse u denoncua këtu dhe filluan tani dhe jam i bindu që duhet verifikuar që ai fond për sëri të cilit po zbatohet, sepse nuk ekziston të as depoja, as këto panelet djelore. Dhe kjo ishte e vërteta që është dhe në bashkin e Belçit. Dhe për këte ju jeni të garantuar dhe të jeni të sigurt që kjo gjë ndodh për një arsye shumë të thjeshtë, sepse është abuzimi i cili ndodh në gjitha bashkitë, të cilët për gjatë këtyre 4 viteve fatkeqësisht i kishte të gjitha ju dhe nuk kishte kusht të bëte as nga Këshilli Bashkiak opozit. Sigurisht. Po ju them, në vitin 2022, subvencionet janë akorduar për nevojat e shoqërisë për të shlyer çfarëdo lloj nga detyrimet papaguar që janë patur shoqëritë për bërëset shoqërive të reja rajonale ujësielës kanalizime. Pra ndryshe nga viti paraardhës, ku ato ishin dedikuara vetëm për kostat e energjisë elektrike. Raportohet se nga vlera totale e subvencioneve 38.86% janë shpërndarë për të siguruar për sigurimin shoqëror dhe shëndetësor të papaguara. 26.1% janë shpërndarë për kostat e energjisë elektrike. 13.56% janë për tatime të taksave të papaguara. 4.81% për pagat të papaguara, ndërsa 16.67% janë shpërndarë për performancë të mirë vetëm për dy shoqëri, ujësielë kanalizime të Korçës dhe të Pogradecit, thuhet në raportin vjetor të ERU-s. Tani, se e thash edhe pak më sipër, për sa i përket ku shkojnë të para. Po, jeni qeveria e cila për gjatë tyre 10 viteve, kur ne kemi ikur nga pushteti në vitin 2013, administrata publike, tërsi ku do, bashkë me të gjithë të bashkit, ka patur në mëzgaboj rreth 110.000 a 120.000 të punësuar. Sot, a disa e keni? A do një provë të pak kontestushme, po jo them, për gjatë vitit 2022, që i bë tani, pa diskutim ato që i bëni me kontrata gjojt për koshme, që 2 mujore, 3 mujore, për po jo them, keni punësuar 2036 persona në administratë publike për në fund të vitit 2022. Dhe numri administratës të punësuarve në shtetë, a e dini sa është? 184.396 persona. Kurse sektori privat, i cili do tjetë sektori i cili do të punësoj më shumë, ka pësuar një të kurje prej 10.000 punëtorësh. Ma gjeni shpjegimin, ma gjeni logikën, atëherë shteti këtu në Shqipëri është punëdhënësi më i madh. Është ai i cili ka më shumë të punësuar, në një kohë që të gjithë të punësuar paguën në përmjet taksave tona që paguën qytetarë shqiptarë. Pse? Sepse janë personat militant, njerëz të cilët ju i futin në punë. Dhe po ju them, në të 7 bashkit e qakut Elbasanit, nga Elbasani i pari dhe deti bashkia furin në prejnës apo në gramsh, muajt e fundit keme dhjetra me qindra punëtor të punësuar me kontrata individuale, gjoja për përmbushen e detyrimeve në komunitet. Po pse më tani në mars, në shkurt, në janar, kujtuat ju për të pasur këto shërbimet të komunitetit, nuk ishin të 2002-shin, nuk ishin të 2001-shin, apo ju pretendoni që çdo shërbim sot në administrat, po bëhet online,
po bëmë shërbimet digitale. Në një kohë që ju rrisni të punësurit në institucionin shtetëror, në ministri, por në administratën qendrore, institucionet qendrore. Prandaj, e nderuara zonja e zëvendës ministri, cilën nuk je këtu, apo antarë të qeverisë, jeni në një rrugë kryekput gabim dhe nuk do merrem më gjatë të ju them. Keni vetëm një indikator matës për të gjithë qytetarët shqiptar, për qytetin shqiptar, për shoqërinë shqiptare. Mjafton të përmendet që çdo ditë, çdo javë, çdo muaj, çdo vit, numri i trive, i treve, i familjeve të mesme tashi dhe të punësuarve të cilët janë shtresa e mesme që ikin çdo ditë nga Shqipëria. Pyetja është pse ikin nga Shqipëria këto? Se janë vend të lumturie këtu, janë mirë me paga, janë mirë me familjet e tyre, me ekonominë e tyre? Jo, për një arsye shumë të thjeshtë, sepse këtu ka një moment i cili është jashtëzakonisht kritik për veten e tyre, për familjet e tyre, 33 të cilët i kanë pamundësi për të blerë një shtëpi. Përfundoni, ju lutem, zoti Sina. Mbarova, lutem, mbarova, e mbylla. 20 sekonda. Dhe sipas të gjithë bankës botërore apo të gjithë organizmeve ndërkombëtare, është e përllogaritur që një çift i ri i cili sapo martohet do 17 deri 20 vite për të blerë një shtëpi, për të futur kokën një çift i ri. Imagjinoni që mbas 20 vitesh kur të mbër fëmit 20 vjeç. Ndërsa këtu ke disa ato që merren me trafikim apo me gjithë gjëra tjera, kanë 80-70 apartamente. Kjo është e vërteta dhe gjithë duhet të tolerasim dhe të thresim menjes sepse është më të hartë keq për të vërtet duhet mbi kokë.